Të nderuar miq të Veriu Sport, jemi drejt për së drejti nga stadiumi Loro Boriçi të kishim në këtë atmosferë festive ku Vllaznia sot feston 107 vjetorin e formimit të saj. Në fakt nesër është festa zyrtare, por sot klubi Vllaznia qenë të ndeshja pas pak çastësh Vllaznia Basani e ka organizuar këtë festë. Numri 1 klubi Vllaznia, presidenti Alban Xhaferi. Grazie veçantë, miq nga gjithë Shqipëria, por edhe me tej. Alban, nuk që është atë vite histori të Vllaznisë, por vitet e fundit të trejtë keni marrë emocione dhe suksese të kanë të takojnë. Këto janë momentet të gëzueshme tuaja vite. Sa vite u bën që jeni në tërkim? 6 vite, është vite gjatë, është klubi më i mirë. Është historia e nova, Veteria societetit që valor shumë më mëdhenj, mund të përmendem po punojmë, do të në moment të skjerojmë për të dedikuar të zemra, po kontribuojmë këtë small grupi të shqiptar, mund të përmendem se shumë jam drejtim se përmendem që të tjerë kalem direkt e pragneshja, pas pak çast. Kam një tjetër, terminisi mjesin e brendshëm të Loro Boriçit është super sfida Vllaznia e Basanit, java 24. Dhe këtu, shumë emocione, Vllaznia kryesuese e Basanit që e vjen nga pas. Për shujë për zhvilluar, a delegati po marrë për përgjithësimin Dhe për të mbjellur urimi i Alban Xhaferit Bojë të granë Vllaznisë që të bëjnë një komisë të kampionat. Ja e falenderoj gjithë të banorët sot. Është detyra e mbledhjes së qytetit. Qërimi më i mirë është për Vllaznia si kampionat. Ishim Alban Xhaferin, presidentin e klubit të futbollit Vllaznia, i cili është deleguar nga ministri i ekonomisë në shkollën e Shqipërisë apo në Malezi. Suksese edhe region të tjera Vllaznisë, për shumë suksese për Alban Xhaferin. Suksese, konsideroj njerëzve, Vllaznisë dhe